për kunder 1220 vendeve të lira. Ora e para akademike në Universitetin nën Tereza filloj me vetëm 121 studentë. Me gjithë këtë, registrimi studentëve të rinë e ndër vazhdonë. Si pas rektorit të Universitetit nën Tereza, Aziz Polozhani, kjo universitet do të përqëndrojt në nevojat e tregut të punës dhe të kohezioni social të brendshëm, që si pas ti janë parakushte për hapat të sukseshëm drejt integrimit gjithë shoqëror. Edhepse apsira e klasave është e vogullë, Si pas Polo Xanit, kushtet optimale për zhvillimin e mësimit në këtë universitet janë plotësuar. Ta janë klasa nuk jënë vogla, ta janë klasa tamam për fushat teknike, se grupet e fushat exakte, edhe me, me proces bëllonjës, edhe standardet që i ka aprovu Republika Macedonis, janë në këtë numër. Qedrë qështë jeshtë që ne imi mësut shojnë ka 500 vetë në një njëri të folë, edhe të thomi që mbadë mësim cilësorë. Për filimin e vitit të par akademik, u e universitetit ka arritur të siguroj vetëm gjysmën e numrit të profesorëve. Për këta arsye, pritet të shpalet një konkursi dytë, me qëllim që stafja akademik të kompletohet. Ministri i Arsimit, Pishtar Lutfiu, ta se pas Tiranës, Prishtinës dhe Tetovës, tani edhe shkupi bëhet me Universitet Shtetëror në Gjuhën Shqipe. Një ndër kjo, si që shpre, e kamoshme e rilindas dhe tanë. nën Tereza në shkup, të cilin e përruroj më sot, nuk vjen si rezultat i ndo një plani o gurzi për bajraktarizm lokal apo si ndo një risi sezonale, por a i vjen si rezultat i sakrificës dhe punës së paloshme të avdetareve ta në dërvite, si nevoj e kohës për ngritjen e standarteve në mësim dhenje, si kërkes e fuqis intelektuale në tregun i arzakonisht dinamik të punës dhe si u dhe rëfyës për drejtimin cile tani më haperon populli ynë në këtë vend. Kjo universitet ka 5 fakultete. Fakulteti i shkencave teknike, i ndërtimtaris dhe arkitekturës, i shkencave informatike, i teknologjisë ushqimore dhe fakulteti i shkencave sociale. Për ndryshe, për universitetin e ri, nga bugjeti i shtetit janë darë 80 djetë milion denar, dërsa ligjerata do të mbaje në universitetin e lindjes së sindikatave të Macedonis dhe në atë të universitetit të Evropës juglindore.